Duke u përdorur më çfarë është mosia. Zotëria është gazetar. Gazetar unë jam gazetar, kam qenë gazetar opozitar, dhe në kohën tuaj dhe kam bërë kam provuar Burgun kohën tuaj si opozitar. Ndërsa unë luftoj, ndërsa unë luftoj, dhe kritikoj për një vend më të mirë, ti lufton për pushtetin e radhës. Ky është dallimi që duam nga gazetar. Ashtu është. Kështu që mos e kthej, mos e ul te Çako. Për një ditë pushtet. Shkurt vetëm të ndihmoj, se ulte Çako, duhem se duhet se dua të lexoj reagimet e ndërkombëtarëve. Nëse do ta mbash debatin argumente e mbajmë. Nëse do ta mbash argumentin, para argument, para argument. Atëherë, dy argumenta. Ne kemi depozituar në 15 nëntor të këtij viti gjithë paketën tonë për reformën zgjedhore. Është transparente, është publike, është depozituar në parlament ligjërisht. Dhe do ndalemi te pikat, mos më ezauroj. Nuk do të ezauroj pikat. Okej. Okay? Opozita e vërtet, e cila nuk beson regjimin e Edi Ramës, nuk beson, ajo urren regjimin e Edi Ramës, do ta rrëzoj më një herë. Që nuk beson ka administrata e Edi Ramës, se beson që administrata e Edi Ramës është një nga manipulusit më të mëdhenj zgjedhjeve, ka depozituar në 11 dhjetor të këtij viti një draft propozim për votën e diasporës. E di si e ka zgjidhur opozita e vërtet votën e diasporës në kuvend? Ja ka lënë postës Edi Ramës. Drejtori i vjetër i postës, kush ka qenë zoti Laer Duro, që u bë deputet, drejtori Laerti i radhës i postës shqiptare, do administroj votat e gjithë diasporës. Jove në një moment do të ke bërë gabim, që ke bërë propozime për draftin, në asnjë moment. Jo, do të thonë, unë kam ca propozime për draftin. Po patjetër do të bësh propozime, po s'mund të mbash ti flamurin e opozitarizmit. E kujt? Opozitarizmit, jo nuk mund ta mbash, e mbajnë numrat. E di si funksionon, Komisioni Reformës Zgjedhore? Ke në ide? Si funksionon? Po, si funksionon komisioni reformës? Le tani do të ishte teknika do të bëjmë pra se ti do të bash, do ta mbash me argumente debati.